Ai u një arbitre profesioniste, ai futbolist në divizionin e dytë në Holland. Historia e tyre dashurisë u zyrtarizua në rrjetet sociale nëpërmjet një postimi në Instagram. Bëhet fjalë për Shona Shukrullën dhe Jeff Hardeveld, që i bën të ditur botës lidhjen e tyre duke postuar disa foto nga sheshi Shën Pjetër në Rom. Historia e dashurisë mes arbitres dhe futbollistit është një prej më romantikeve dhe më kurioze të kohëve të fundit në botën e këtij sporti. Gjithçka nisi disa muaj më parë nga një karton i kuq. Ishte ndeshja mes Emen dhe FC Eindhoven, kur Hardeveld i ndëshkuar la fushën e lojës mes nervozizmit. Dhe në atë moment ndeshi me shikimin e Shonës, që ishte në rolin e gjyqtares së katërt të ndeshjes. Një shkëmbim vështrimesh që me kalimin e kohës u shndrua në diçka më shumë, në një lidhje dashurie. Lidhja mes arbitres dhe futbollistit shkaktoi shumë zhurmë në Holandë, sa u desh të ndërhynte edhe një zëdhënës i shefit të arbitrave, Dick van Egmond, për të siguruar të gjithë për një konflikt interesi të mundshëm. Jemi në dieni të kësaj lidhje e dashurie, dhe Shona Shukrulla nuk do të caktohet në klasën arbitrare në ndeshjet e skuadrës së Jeff Hardeveld. Tha ai, kjo është e gjitha. Lidhja me syre nuk është problem për ne, ju urojmë atyre të gjithë fatin e kësaj bote.